Шунде тюня мапей карочи, ям га физрени, ям низите ката вес. Ве сиго бекам кандими, кам филуа тюкандой не може шум тюре, а чен тиешто пасион во душире имя, че то мирам на музик, ем вие ветен мир, кору што я се кору кандой. Войс ви сепсе, кото я шо си ние челси суксеси, për një artist të ri. Kër flas e kam pak problem, kër këndoj nuk do asë një problem. Asë pak përë. Së faktit që ata nuk më shohin, mu më bën të ndihem edhe më i lirë dhe jep një një njërë adrenalin për me të ardhë rasti më këthy. Stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you were sleeping. While you're far away and dreaming, I could spend my life. The sweet surrender. I could stay lost in these moments forever. 'Cause every moment spent with you is a moment I treasure. Ju përshëndes, unë jam... Si të quajnë? Matej Karoqi. Fol fort ashtu si kënove, si të quajnë? Me mikrofon të lutem. Matej Karoqi, së më do këtë në këpërnijet. Nga vjen? Matej. Jam nga Prizreni. Jem nga Prizreni. Dhe që unë do flasë vetëm dy fjallë. Po, pëse të thërri ashtu je? Ska problem, të rëgullaj. Gjohu! Gjohu i dashur. Unë do të them vetëm dy fjallë dhe pastaj do amarin fjallën kolekte mi. Dyrët e rock'n'rollit, hard rock'ut, heavy metal'it, blues'it, thua e qa të duesh janë të hapura dhe ti duhet vishte unë. Ne do t'a bëjmë Prizrenin që t'kërcej rock nga mjezit dhe ndarë. Hajde këton të edha.